Si e madhe të ndodhem sonte në emisionin tuaj. Sparim vjen mirë që figura tilla, njerëz të mëdhenj që i vinë rrallë kombit shqiptar përkujtohen si nga komuna, nga kryetari i komunës, ashtu edhe nga ju si moderatori i këtij emisioni. Është kënaqësi dhe gjithmonë asnjëherë nuk është vonë dhe tepër të flitet për njerëz të mëdhenj si puna zotërit e këshillit. Sonte kemi ftuar sigurisht për këngë, Sinan Hoxha, këngëtari që e duan edhe e dëgjojnë në të katër anët e thamon ku ka shqiptar. Sinan, ju shquheni për shumë këngë, për shumë punë, për shumë suksese viteve të fundit. Në realitet neve sonte ju kemi ftuar që ta promovojmë klipin tuaj të fundit. Ju kemi ftuar që në spektaklin ton për herë t'jehoj një zë nga Mama Shqipëri. Naim, faleminderit shumë, është bukur, vërtet është shumë bukur. Dikur e kemi ndërruar, e kemi thënë, e kemi stërthënë, e kemi ndërruar. Për mua është fat i madh që ndodhem në Kosovë. Ka qenë dhe një fat i madh ku i kam kushtuar një këngë bashkë me Bilbilin e shqiptarisë, këngëtarin e madh Shojde Biluli, e çështjes kombëtare themi, edhe bashkimit kombëtar, kështu që e tashmë unë mendoj që ne jemi të bashkuar. Si kalove Rrugës Kombit, një projekt kombëtar edhe kë? Faktikisht Rrugës më shoqëronte, pra ka marrë me disa miq këtu, ndërsa për herë të parë me mua sonte atë rrugë bënte edhe një shqiptar australian, shqiptari kur ka 100 vjet, 3 breza në Australi, edhe ka ardhur special për të parë Prishtinën sonte, e kemi mysafir. Vjen për herë të parë. Për herë të parë. Pra, është bukur, i ka lindur jati atje, është mosha ime, i ka lindur jati atje, pra 3 breza në Australi. Me prejardhjen nga? Nga Korça. Nga Korça. Nga Korça dhe me tjemën nga Manastiri. E ka mahnitur rruga e kombit, unë shumë sinqerisht shumë shpesh rrugës e kam parë të mbusheshin syt me lot. Pra, i ka lindur jati atje. Patriotizëm tillë, dashuri kaq të madhe për kombin të një njeriu i cili i ka lindur jati atje, unë për herë të parë shikoja, s'kam pa kur në jetën time. E por shqiptarët e kanë vjellë. Është bukur se shqiptarët e kanë mbjell atë dhe dashurin për atë dheun. Dhe si shte kotë dhe ajo këngë plot dhëmbje. Qeraji. Qeraji Grevenes, po i përshojt pikrish, shqiptarëve t'jukën ato vite. Grevenes e dhe more. Qeraji. Sinan është bukur vërtet kur jehon kënga e jugut, sepse ne e kemi kultivuar, e kënduar me shumë dashuri, nga dashuria madhe për atë dheun tonë. Ne do të flasim akoma për klipin tënd të ri, Gili. Ju bashkëpunoni shumë me këngëtarët kosovar, sigurisht nuk bëhet fjalë për Gilin, këngëtaren tonë të madhe, bëhet fjalë për ndonjë Gili tjetër. Le ta ndjekim një këngë nga Sinan Hoxha, klipin më të ri, Gili, Sinan Hoxha.